Emisioni duhet të bëjë të lumtur. Unë që po ju shkruaj, quhem Eisela Karanxha dhe jam 8 vjeçe. Dua të bëjë të lumtur gjyshen më të mirë në botë, atë që më ka rritur me shumë dëshuri, nënën time Rozeta. Ajo është gjithmonë me mua, s'më ka lënë kurrë të mërzitem, që kur babi iku lart në qiell. Mami qan shumë, por ajo më thotë që ju më keni mua, dhe se babi na sheh nga lart dhe lutet për ne. Unë e dua shumë gjyshen time. Për vitin e ri, 2019, ne e festuam në lokal dhe unë i këndova këngën tonë të preferuar, të Casey Tollës, ti më ke mua. Unë dua t'i them që ti gjithnjë do t'më kesh pranë, dhe kur unë të rritem, do t'jem gjithmonë me ty. Data, 17 shtator 2019. Eisela Karanxha. Kjo është një letër më e veçanta e shkruar ndonjëherë. Kjo është një letër që na e ka shkruar Eisela pak muaj më parë, e gjetur në shtëpinë e gjyshit të saj, në fletorën e saj. Eisela, bashkë me nënën e saj dhe me gjysha, humbën jetën në tërmetin e 26 nëntorit. Ky për ne është si një amanet i çuar në vend. I përjetshëm qoftë kujtimi yt. Dhe nuk dua t'ju shoh asnjëherë në këmbë për mua. Kur, vetëm për ju, për historitë e këtij programi, për njerëzit e thjeshtë të këtij programi, të cilët edhe këtë sezon do ta bëjnë dua të bëj të lumtur një nga programet më të dashura nga shqiptarët. Do ta nisim në mënyrë të pazakontë këtë edicion të ri të programit Dua të bëj të lumtur. Do ta nisim duke ja dedikuar takimin ton të parë historive tronditëse që vinë nga ajo natë e mallkuar e 26 nëntorit. Do ta nisim me historitë që vinë nga tërmeti. Në 26 nëntor, 51 persona, 51 shqiptar humbën jetën dhe më shumë se 13.000 të tjerë mbeten të pastre. Gjej rastin për të ngushëlluar në mënyrën më të sinqertë të ndjerë të mundshme në emër të gjithë stafit të programit, të gjithë ata cilët kanë humbur familjarët e tyre në këtë tragjedi dhe njëkohësisht solidarizohemi me të gjithë ata të cilët kanë mbetur të pastre duke humbur shtëpitë e tyre dhe duke jetuar në kushte të vështira ende sot. Do t'ja dedikojmë takimin tonë të parë disa prej historive, disa ndoshta ju i njihni, keni dëgjuar në media, ca të tjera do t'i mësoni këtu në Dua të bëj të lumtur sot, duke shpresuar se siç kemi bërë vazhdimisht me Dua të bëj të lumtur, të arrim të ndihmojmë sado pak këta persona. Ne ndoshta nuk bëjmë dot shumë, por duke cituar nën Terezën, është bukur kur bën gjëra të vogla me dashuri të madhe. Po
Fokusi hynë, fokusi programit ka qenë gjithmonë plagët sociale dhe këtë vit do të përpiqemi që të ndihmojmë dhe të japim asistencë tonë të gjithë atyre që kanë nevojë për të rilidhur me njëri tjetrin, për të komunikuar me njëri tjetrin, për të bashkuar me njëri tjetrin. Do të arrim, besoj, të ndihmojmë ata të cilët janë në gjendje të mjerueshme ekonomike, kjo falë dhe sponsorave tanë. Dhe shpresojmë shumë që të arrim të bëjmë të lumtur dhe të surprizojmë edhe ata të cilët vinë në një studio televizive si kjo dhe nuk ka pret mendja fare se çfarë mund të ndodhë me ta. Dhe në fakt, historia e parë do të jetë një surprizë besoj e bukur për dy voglush. Shikoni pak se kush do të jetë me ne sonte si të ftuar special si fillim. Ku je bir, ku je? Këtu jam, këtu jam. Ja, ja. Ja! O mir, o tut. Ku je zonë vëzi? Qa një dhe ka këmë? O shef, o shef. Am shko? Si taksisht po? Jam polici vogël, gjuqë. Besoj që është e vërtetuar shkencërisht se çdo lloj traume kalon më së miri me humor. Humori është terapia më e mirë e mundshme për gjithçka. Kam kënaqësinë që të kem si të ftuarit e parë special në këtë nisje të sezonit të ri, Florian Binaj dhe Jergen Çela. Mirë se vjen dorë. Mirë se vjen. Kënaqësi shumë. Çuna, kënaqësi shumë e madhe që ju kam në studio. Faleminderit. Jam shumë e lumtur që keni pranuar ftesën për të ardhur në program për këtë mision, kaq të rëndësishëm siç është ky sot. Unë e thash pak më nëpër para, humori është terapia më e mirë për të kaluar çdo situatë vështirë, aq më tepër atë që ne të gjithë përjetuam. Unë e di se si e ka përjetuar Flori, po nuk e di se si e ka përjetuar Jergeni atë natë. Mund kujtojmë ndonjë moment? Rëmujshëm, rëmujshëm. Tregu të vërtetën, çfarë the? Masira. Nusja nxitoi që të zbrisnim poshtë, mbaroi ajo goditja e madhe dhe thash, tash kjo mbaroi, hajde shtremi prap flem gjumë. Nuk u trëmbe shumë. U trëmba, po doja të flija dhe ishte prej bashkëshortes që zbritën poshtë, ishte për mua dish ashtri. Dish ashtri më njëherë, do kisha fjetur prap. Po ju nuk keni fëmijë apo jo? Kam. Ke? Po fëmijët? Në rregull. Në rregull, nuk u trëmba. Nuk u trëmba, nuk e kuptoj. Kujtoj se ishte traktori që bëri zhurmë. Okej, gjithë më të keqes. Po. Në fakt pastaj në zonat e tjera ka patur fëmijë të cilët e kanë përjetuar pak më keq dhe kështu është rasti dy voglushëve të cilët ju keni ardhur sot i bëni të lumtur. Unë do ta mirpres më një herë babain e tyre, ai ka shprehur dëshirën që duke ju patur juve kaq afër, ata ju adhurojnë, ndoshta do të kenë mundësinë që të ruajë një kujtim të bukur dhe ta kalojmë pak traumën. Mirpresim Arianin. Arian, përshëndetje. Përshëndetje. Mersi. Të ftoj të ulesh pranë Florit edhe Jergenit. Atëherë po ju tregojmë historinë e Arianit. Ariani është 34 vjeç, ka lindur në Bubq. Bubqi ka qenë një nga zonat më të prekura, më të dëmtuara, pa humbje në njerëz, fatmirësisht, por me shumë shtëpi të dëmtuara. Ariani ka një vëllah dhe dy motra, mban mend një fëmijëri të bukur, kalonte shumë kohë tek dahjat në Paskuqan, derisa u rrit. Gjatë vizitave atje njohu dhe dashurinë e jetës së tij. Ariani ka qenë 19 vjeç kur e takoi për herë të parë Marianën. Dukeshin marrëzisht të dashuruar që në fillim të lidhjes, fillimisht familjarët e tyre kanë qenë kundër kësaj lidhje, por ata i bindën që e donin me të vërtetë njëri tjetrin. Fejesa u bë me kushtin që Ariani të priste flokët e gjatë që të dukeshe si djali mirë. Si ju dukeshe pak rebel atëhere, palës tjetër? Masi u bë fejesa. Masi u bë fejesa, i preve. I ke rritur më pas taj më mbrapa, po ja? Ja. Ja. Shumë mirë.
Pas më shumë se 2 vitesh fejes, çifti bëri dasmën, Mariana shkoi nuse në shtëpinë e Arianit dhe jetonte me prindrit e tij. Ka qenë kjo shtëpia ku nisën të thurnin kujtimet më të bukura të jetës së tyre. Ariani punonte kryesisht në Greqi. Ka qenë një telefonat momenti kur mësoi se do të bëhej baba. Mariana ishte 70 dhe nga gëzimi i madh ai mban mend se ka hedhur telefonin dhe është thyer. Djali i parë që lindi u quajt Fabio. Ariani e pa për herë të parë vetëm kur foshnja ishte 3 muajsh, sepse duke qenë pa dokumente nuk ishte mundësinë që të kthehej në kohë. Emocioni ishte i papërshkrueshëm, por njëkohësisht na ka treguar se ndjeje keq kur mendonte se sa shumë çast tek ishte humbur nga shtatzania. Kujton vitet e para të jetës së Fabios, kujton një moment vështirë, ka qenë momenti kur Fabios i ka shkuar temperatura 41 dhe nuk dinin çfarë të bënin, menduan se djali po ju ikte nga duart. Ishte vetëm 2 vjeç dhe po e çonin në spitalin e Krujës kur rruga ju duk pafund. Por për fat, pas disa ditësh në spital, Fabio e mori veten. Ka qenë kjo kohë kur Ariane e tronditi një tjetër ngjarje, ka qenë vdekja e të jëmës në një moshë të re, ishte vetëm 49 vjeç. 5 vite më parë, Ariane u bë sërish baba. Këtë herë ishte në Shqipëri, e shijoi çdo moment. Djalin e quajti Alejandro. Dhe sot Alejandro është shumë i shkathët, shkon në kopësht, i pëlqen shumë të pikturoj, ndërsa Fabio si pëlqen matematika dhe futbolli. Të dy djemt kanë një pëlqim të përbashkët, ata adhurojnë policët e portokallis. Nuk gjejnë rast pa parë portokallin, po jo vetëm ditën e diel, por edhe në YouTube, sa herë që kanë mundësi, shikojnë dhe rishikojnë me orë të tëra skeqet duke mësuar përmendësh batutat e tyre. Ariani ka kohë që ka vendosur të mos emigroj më, sepse ndjej shumë keq që nuk i shikon të shpesh djemët e ti. Ndjej shumë keq kur fliste me ta në telefon dhe ata i thoshin, po ti babi pse nuk je këtu me ne. Jeton në Bubq, bën punë të ndryshme, punon në ndërtim kryesisht. Kur arrin të siguroj të ardhurat shkon për pushime ose del me familjen, përpiqet t'ia realizoj fëmijëve të gjitha dëshirat që ata kanë, edhe pse jo gjithmonë mundet. I vogli mbani natë kur nuk merr gjërat që do, ashtu si Ariani mbani natë kur ai nuk e ha mishin. Ditët e tyre kanë kaluar të qeta deri më 25 nëntor kur hëngrën darkë dhe ushtrinë të flinin të gjithë. Të nesër më priste një ditë e re, Fabio do të shkonte në shkollë, Alejandro në kopësht, Ariani me Mariana në punë. Ka qenë mëngjes herët, ende nuk ishte gdhirë, kur një lëkundje e fort ka tronditur çdo gjë. Ariani mban mend që u zgjua, thiri Marianën që ishte në gjumë të thellë dhe i ndjeu lëkundjet. Shkoi më një herë tek fëmijët. I mori në krah duke vrapuar drejt derës. Ata ishin të trëmbur, të përgjumur dhe tutuar. Me zhurmës që vinte nga lëkundjet e forta, ikën dritat. Arritën që të dalin së bashku me babain e Arianit. Ishin në obor, por ende të friksuar. Zemra ju rrihte fort. Në momentet që priste në ankth, pa e ditur se çfarë, u kujtuan se sa e rëndësishme është familja dhe jeta. Asnjëri prej tyre nuk mori asnjë send nga shtëpia, dolën siç ishin, për të shpëtuar jetën dhe trupat e tyre. Vetëm pasi u qetësuan dhe dita filloi të zbardhte, familja Arianit e kuptoi se çfarë kishte ndodhur. Pan shtëpinë e tyre. Muret dukeshin të çara kudo. Copa gurësh, tullash dhe sovaje kishin rënë. Pamjet që po shohim në ekranin tonë të madh janë pikërisht pamjet nga shtëpia e Arianit. 40 vite më parë, babait e Arianit ishin dashur 4 vite për ta ndërtuar i vetëm atë shtëpi. E befas, i gjithmundi kishte shkuar dhe. Vetë Ariani ishte i tronditur. Shikon të thuaj se të rënuar shtëpin ku kishte kaluar fëmijërinë e tij, darkat me familjen, lojrat me motrat, vllan. Ishte tronditse edhe për Marianën. 14 vite më parë ajo kishte hyrë në atë shtëpi duke ngjyrë duart me mjaltë dhe duke prekur pjesën e përparme të derës. Aty rriti Fabio dhe Alejandron që ende s'po kuptonin se çfarë kishte ndodhur, por kishin frikë. Mban mend që nuk i shqiteshin nga duart e omës. Mëngjesi i tyre nuk do të ishte më i njëjtë se çanta e shkollës të Fabios. Mbeti aty. As Alejandros do të shkonte dot në kopësht atë ditë, kopështi ishte dëmtuar. Ishte makina që u bë streha ku fjetën për 3 ditë të pestë. 5 persona në një makinë.
derisa në obor ju vunë një çadër që nuk e din ende për sa kohë do të jetë shtëpia e tyre. Ariani kujton se ishte shumë e vështirë të hidhnin firmën mbi një letër ku shkruaj se nuk duhet të futej më brenda. Shtëpia e tij u shpall e pabanueshme. Djemt kanë qenë shumë të friksuar, sidomos ditët e para. Nuk rrinin dot vetëm asnjë moment. Tashmë që kanë kaluar pothuajse 2 muaj nga ajo ditë, po përpiqen ta rifitojnë normalitetin. Fabio shkon në një shkollë larg Bubqit, jetojnë në Obor, duke parë çdo ditë nga çadra shtëpinë e tyre të rënuar. Ky imazh nuk është i lehtë për fëmijët, dhe Ariani e di se sa të friksuar dhe të mërzitur janë ata. Prandaj sonte është këtu. E para, për t'ju dhënë një mesazh kurajo, dhe e dyta, për t'ju rezervuar një surprizë me idhujt e tyre. Arian, kjo është shtëpia jote. Çfarë ndjesie të jep kur e shikon këtu? Kështu, bashkë me ne. Atu jemi rrit. Kret, njëllë femërin atu e kam kalu. Dhe dhejmë këtë ko. Fakt është gjujarë rëndë sepse pjesa dërmuese e gjithë shqiptarëve punojnë gjithë jetën për të bler vetëm një shtëpi ose për të ndërtuar vetëm një shtëpi. Dhe të shohësh që shtëpia kthehet në këtë gjendje është një jetë e çuar dëm në një farë mënyre. Nuk ke një jetë tjetër që ta ndërtosh edhe një herë. Kështu që kjo dramë që kanë përjetuar shqiptarët ishte gjëja e fundit që i duhej mbas gjithë fatkeqësive që kanë ndodhur 50 vite komunizëm, 30 vjet demokraci dhe shpresoj që kjo të jetë e fundit. Sepse boll kemi vujtë si popull, meritojmë... Shpresoj që shumë njerëz të vënë mend, jo njerëz, popull, po ata që janë më sipër tregohen pak më të dhimbshur. Janë ca situata që njerëzit e zakonshëm e kanë treguar që janë bashkuar me njëri tjetrin. Çështja është që tregohet politika e bashkuar siç tregohen njerëzit e zakonshëm. Ne po shikojmë këto imazhe të cilat jo vetëm ne këtu në studio, por të gjithë po i ndjekin nga shtëpitë e tyre dhe unë jam e sigurt që do të jenë shumë ata cilët do solidarizohen dhe do të mund të bëjnë kontributin, të japin kontributin e tyre, të bëjnë dërgesat e tyre në numrat që shfaqen në ekran që janë llogarit vëna në dispozicion. Por pavarësisht kësaj, jam me të vërtet shumë e lumtur që në një kohë të tillë kur të gjithë mendojnë se si do t'ja bëjnë për të rindërtuar shtëpinë dhe problemi i parë është ai ekonomik. Kam në studio një baba që dëshiron që të qetësoj nga ana psikologjike dy fëmijët e tij, sepse është vërtet shumë e rëndësishme që të bësh për fëmijët surprizat të tilla të bukura në mënyrë që ata të shikojnë se jeta mund të jetë e bukur, se ka gjëra të bukura në këtë jetë, se idhujt e tu mund të jenë shumë afër, kështu që unë mezi po pres që ti pres dy djemt në studio, bashkë me Duart Rokitën e Fort Publikut, fillimisht shojmë momentin ku i kemi dhënë zgjatjen për të ardhmën program. Përshëndetje Arbana, sot ndodhem në fshatin Bubq. Emrin e këtij fshati e kemi dëgjuar shumë së fundmi për shkak të pasojave që la tërmeti i 26 nëntorit. Ftesat e tua shkojnë për dy djemtë të vegjël, të cilët dikur jetonin në një shtëpi të ngrohtë, por pas tërmetit ajo nuk është më e njëjta. Po shkojmë një herë t'i takoj. Përshëndetje. Si jeni? Si jeni? Je, mirë. Unë jam Petrina, vi nga programi Dua të të bëj të lumtur. Po kërkoja dy vlezër. Ti duhet jesh Fabio, dhe ti je? Alejandro. Alejandro? Çfarë po bën ti Alejandro, po vizaton? Po, angjëros. Angjëros, bravo. Unë vi nga emisioni Dua të të bëj të lumtur. Nuk e din që ose ju e keni ndjekur në një herë, në Top Channel. Dhe kam dy ftesa për ju, nga Arbana. Dikush ju ka ftuar që të jeni pjesë e programit. Dhe ftesat janë këto. Kjo është për ty. Dhe kjo është për ty. Meqense ti shkon në shkollë, do ta hapësh dhe ta lexosh pak?
Arbana Osmani, nga duhet të bëjt e lumëtër. Kjo kënë shish, kam ka një sëtin të uftoj në programin e kësaj të shtune. Pra nëja juaj do të ishte një surprize e bukur për ne dhe për publikun. Fabio dhe Alejandro e kanë marrë ftesën, po se Dima e kanë pranuar ftesën për që në program. Petrina, po Arbana, Fabio dhe Alejandro e kanë pranuar më kënaqësi ftesën. Alejandro, si e ti? Mirë? Ky është Alejandro, ti e Fabio, më falë. Alejandro, ajde këtu me të Arbanën ti. O, sa i mirë që nke ti. E para njërë që nke shumë i bukur. A e shikon sa njërës ka nalur sot të për të. Fabio, si për duket? Mirë. Mirë? Lezeqëm, ha? Po. Keni emocione? Ja. E keni parë emisionin televizor? Po. Ju pëlqenë? Kush i pëlqen më shumë, dua të të bëjë të lumtur apo Portokallia? Portokallia. Portokallia. Po pse më kush i pëlqen aty të Portokallia? Ti policët. Policët? Po. Jan policët më të bukur se unë? Tash çuni ka të vetat, goca ka të vetat. Çuni ka të vetat, goca ka të vetat. Alejandro, po ty, pëlqen dhe ty policatë? Ja. Ty s'pëlqen? Po ty kush pëlqen? Pëlqen dhe të Arbana, a thuaje. Kush pëlqen ty? Të Arbana. Dhe të Arbana, pra, bravo! A morë vesh! Mirë, përveç shakave, Quna, sot ka ardhur në këtë studio, pas këti ekranit të madhë këtu, një person për ju të dy. Kush mund tjetë? Se keni ide. Do të shohim, qofë se ju pranoni e shohim se kush është, po duhet më thoni ju nëse mund të flasi ose jo. Se në qofë se ju nuk doni, unë nuk ja jap fjallën. Aha, këto, këto. Ta shohim? Ha, Alejandro, do të shohim kush është. Hajtë ta shohim njërë. Babi. Si thoni, do ja javin fjallin, apo jo? Po. Po? Dalëm të flasi? Po. Okej, urdroar janë. Fabio. Po. Alejandro. Ha? Ja dini si babi ju dash shumë. Po. Edhe ju ka dash gjithmonë, edhe do ju du. Edhe jam kërnash, jam babi juaj. Edhe pse të vegjel, prap, ju mbonit lumëtur. Kur mësoni dhe kur stilën i mirë, dhe unë ju përëntoj që gjdo dëshirë e juja dë bëhet realitet. Duke fillu që sot nuk do mungojnë surprizat. Surprizat? Për qaj ka fjallan në kjo surprizat? Për pare se të kalim të surprizat, Fabio, më të regojnë qik për të babin tënë, qëfar babi është kjo? Mirë, si dhe të mirë me ne. Ri me ne në shpilu, lërgohet, në mba në afer. Do sot pashka një surprizë për ne, se diqë. Nuk është një surprizë, në fakt janë tre surpriza. Por, ju e dini që këtu të emisioni, ne vërtet bëjmë surprizat të bukura, po surprizat duen fituar, ha? Po. Nuk meren kështu kolaj, gjërat e bukura duen fituar, duhet luftuar për të kapur gjërat e bukura. Kështu që babi, në bashkëpunim me mua,
kam menduar që juve, për para se t'ua jape surprizat, t'ju kërkoj që t'mbani nga një premtim të vogël. Oh. Jeni gati? Oh. Okej. Okay. Më ka treguar babi juaj që njëri prej jush e mban pak më shumë se ç'duhet telefonin. Kush e mban? Unë e di. Kush e mban? Mirë që mban telefonin e babit, po kërkon edhe telefon për vete. Ja, kush? Po, po. Pas kemi... Pas kemi një voglush që... Pas ka pas që, pak qef që ta spionoj vllajën, ë? E, e të ka jo. O, Alejandro, kush që ka qef telefonin? Fabio. Fabio, Fabio. Në qoftë se ti premton babit që nuk do kërkosh më telefon dhe nuk do rish më aq gjatë në telefon, unë mund të të sjell dhuratën e parë. I premtoj se s'do të rish shumë më në telefon. Premtoja babit në sy aty përpara. Premtoj se s'do të rish më shumë në telefon. Bravo. Atyre, ju lutem, mund të vi dhurata e parë për Fabio. Fabio, dhurata e parë. Modeste, një top futbolli se neve na kanë thënë që ty të pëlqen shumë futbolli. Po. Futbollisti preferuar? Ronaldo. Ronaldo. Edhe ti me Ronaldon, siç të gjithë ne jemi me Ronaldon. Po. Okej. Okay. Tani, surpriza e dytë është për Alejandron, nuk është më për Fabion. Alejandro. Babi do që ti të bëhesh shumë shumë i mirë dhe të sillesh shumë mirë dhe të japësh një premtim. Po. Dëgjoj pak të Arbanën. Më ka thënë babi që ti nuk e ke qef mishin, është e vërtet? Po. Hmm? E ke qef mishin apo jo? Po. Mishin, e ha? Gjithmonë? Po. Hmm? Ka një herë, e ha, ka një herë. Ka një herë jo, ka një herë po. Po mishi duhet ngrënë, sepse mishi është i ushqyshëm, mishi na rrit, na bën të mëdhenj, ka vitamina, ka proteina. Sa është më mirë? Ha? Kush më mirë? Si thua? Nuk është shumë shumë e mirë. Është një gjë shumë shumë e mirë. Okej. Okay. Tani do t'i premtosh babi. Nuk është i mirë mishi? Dëgjoj, po në qoftë se nuk ha mish, nuk vjen surpriza. Do ha mish apo jo? Po. Po? Ja, jep fjalën babit që do ha mish gjithmonë. Thuaj ti duhet do ha mish gjithmonë. Thuaj babit të premtoj që do haj mishin deri në fund. Do premtoj se do haj mishin deri. Bravo! Ta shikojmë sa i mban premtimet ky çun i bukur. Ju lutem, ma sillni pjatën e mishit. Do ja çojmë atij djalit të vogël. Ne do të ndihmoj te Arbana. Okej? Okay. Chanel-e paske ngrën gjysmën duket. O, oh, sa i mirë qënka! Sa i mirë qënka! Kush do të haj këtë mish ka shtë mirë? Sa i mirë! Do i në qëti Fabio? Ja. A? Sigurt? A ha mishën ti? Po, e ha për mundu. A ha në ti. E ha mishën Fabio Arjan? Ti jam me Fabio një çik. Do surprizë apo më mall? Apo do mish, ç'a do? Hajde Fabio, hajde afro, afro. E po tash i surprizat duhen gjithmonë pasi të cilleni mirë, të hani gjërat që ju thon prindrit. Alejandro, kemi prap. Ëh? Ëh?
Ha e di po të shkri. Mirë, besoj që provën e kemi kaluar. Kush ka uri nga publiku, kush do mish? Ta sillim aty. A, qa fas keni qenë për të ngërën, qa fas keni qenë. Ja, ju bëftë mirë. Fabio, Alejandro, ca surpriza vinë nga toka. Ca surpriza të tjera nga vinë? Qielli. Nga qielli? Nga qielli. Shikoni pak atë lart. Shikoni. Kusë është kjima, Alejandro? Spider-Man. Po, unë kam frikë, more. More Spider-Man. Alejandro, je i lumtur? Po. Po qenë shumë Spider-Mani, më kanë thënë, është e vërtet? Pa. Spider-Mani nuk flet, vetëm kacaviret, shkon në për palate, shpëton njerëz me rjetat e ti, dhe siel edhe dhurata. Dhe çfar dhurate ka siel Spider-Mani sot për Alejandron? Një Spider-Man tjetër! Të pëlqen? Pa. Spider-Mani më pyeti, do Alejandro tha të shkoj të vi dhe unë të shpia Alejandros? Ke qef që të vi Spider-Mani të shpia? Po. Mirë, Arjan. E marim do i natë. Po. Shumë faleminderit, Spider-Mani. Të përshëndesim. Faleminderit shumë që ishëm e nërë. Iku. Iku dhe Spider-Mani. Leandro, nuk të pëlqejnë duart rokitjet? Nuk të pëlqejnë kur duart rokasin këta që i përveshët kështu? Mos duart rokisit ju mos ma shqetsoni djallin. Mos ma shqetsoni djallin. Tani është momenti për surprizën më të madhe. Por, këtë duhet a gjeni se për çfarë bëhet fjalë. Është në formë gjagjëze. Asistentët e mi të vegjët, këta fëmijët që janë këtu, do të cilin një nga një disa objekte dhe ju duhet më thoni se për çfarë bëhet fjalë. Okej? Okej, Fabio? Po. Letu i pari. Për polici. Polici? Po. Po që ka policia këtu? Pogja! Mëme ka këtu. Mëme. Po që funë ka policia këtu? Po atë shfaqën në Top Channel, Top Channel dhe është dhe këtu. Shfaqën në Top Channel dhe jeni në Top Channel dhe mendoni ju se mund të vi këtu në një policë, thoni? Kemi në një policë këtu? Do shta po. Mund kemi në një policë këtu? Po. A kemi në një policë këtu mu? Po që funë ka policët këtu njerë? Policët mund tjena ndenjë nga Portogallia, pse ka nardhë policët këtu? Ka nardhë policët këtu? Se besoj, se besoj. Fabio. O, Rigia, ka ardhur gjë policët e? Fabio. O, Faja. Jo, më më thonë, s'ka ardhur njëri. Sa i bukur u përë, Alejandro. Ju i ndishtë një ata dy policat, kanë thënë, në? Po. Si thonë ata aty të Portugalia, qa batuta shbëjnë ata me njëri tjetërin?
Shembull, bën një gafë këj i vogli dhe ngrena i këshuri i thot qa ishte kjo që bërë dhe i thot falë shef, po t'je di që ri, ri, haj me herë. Fabio, Alejandro, baba juaj ka dashur t'ju bëjtë lumtur. Shikoni se këju ka sjell, sonte! Si arrugë me botëm. Ky me siguri është polici mam. Ky është Alejandro. Hajde një qikë të lani ti. Kërse ti, që më ty bi qikë si për ti? Gati, me i qikë një atë muzikën. Tre, ta. Ti e Fabio, apo jo? Po. Kjo është Alejandro. A shtu është edhe i cik? Jo. Ose rjetu. Si jemi shoku? Ama? Ku babin tu. Ku e ke babin? Babin tu, babin tu, babin tu. Po thot kom pa YouTube, se babin tu e ka. Se dhe unë nuk një gjemi nga veshtë, dhe mbo si plaka ime. Si plaka. E më quna si jemi? Mire? Mire. Si që surprizim ka po babi, edhe emisionit duhet bëjt lumëtë, e? Po. Shumë falimdiri për këtë topin që ma datë mu, jam shumë i lumëtë. Po mu, qatë vratë e do mëmë? Qoja kulinus. Kulinus. Ore, më kam e pytje. Juve keni qef dy policët, apo doni që edhe kur triteni të bëni polica? Kena qef dy policët. Kaq? Dhe të bënë në policë, dalim për rrugat, më zvindë në majnë, në linat në rrugë. Se ke pa qarë vujnë, të numra kofra, ne? Pëlqenë, pëlqenë. Po, juve zotri? Jemë në? Jemë zotri. Ky do bëjtë Spider-Man kur trite. Spider-Man para dite, Superman mas dite. Po, edhe në fundë rrugën e policëve. O Fabio, kush ju pëlqenë më shumë nga dy policët? Apo nuk duhet bërë kjo pytja? Ju shka kjo? Dhe të bërë, më përqenë kë. Pra nej, gjithi me shkinë, majnë. Alejandro, po ty kusht përqenë më shumë nga këta të dy? Si po fletë telefon. Edhe ty më. I vogën, ma. U doqemi. Shka kjo, se ne qemi të vegjë, lirë më të zgjutë. Pak në këshu thonëre. Të lumë të rëtuna? Po. Jeni të këzuar që i pat nga afer. Si ish, si janë nga afer, si imaginoni t'juve se mund t'ishin? Si duke mu me i gjatë në televizor, apo këtu? Me i gjatë në televizor. Qika ditë zgënjimës për mu? Po flokët, si i ka mu mirë në televizor, apo këtu? Në televizor. Mos vazhdojmë, mos. Mos vazhdojmë. Nuk i di ku të dalim. Qo e, do bëjmë i fotot katër bashk? Po. Ha? Po do bëjmë i fotot kështu, ndryshë nga qdo fotot tjetër. Do maj vlaj me i dorë. Ty ke dorë atjetër, mirë do i pinë kuris. Qo është në fotot kështu, ma? Ne bëjmë kështu. E ja gjeti. Haj. Maj, opa, më opa. Opa. Ska frike, duke cikur hypëm të 15 kaci. Hajde, fakë. Hyp aty ti mirë, hyp, hyp mra. Seriosisht? Haj. Ku të vim? Kuris? Veko në truj, përse vim? Po jo, ashtu, jo. Ha, ashtu. A vejqik, vejqik, qo vejqik. Ozo. Quna, falem dhe i qënë mjenë të paparë, por përpare se të largojni, do doja që të bëshit akuma pjesë e surprizave që kemi për qunat, sepse surprizat nuk kanë baruar. Shikoni pak se qëpar kemi për ju, Fabio Alejandro. Ka të ajdu roka? Ta vi
si vajtë të gjitha. Tashi si vajtë të gjitha. Shisa dhuratën, shisa dhuratën. Ja ti Kikeni, nga Gjergji Flori, Gjergji Jergeni dhe gjithë stafi programit Duas të bëjë të lumtur. Së bashku me Blue Kids kanë dashur që t'japin për ju dhurata dhe veshje. Sa më të bukur, a që t'naqeni sa më shumë. Po. Të lumtur? Po. Ishte surprizë e bukur. Shumë. Tashi na ka mbetur edhe një i fundit për falënderuar, sepse në fakt ai ka qenë iniciatori gjithë surprizave. Dhe ai është, babi. Besoj, heroi juaj. Babi. Eqi me ekranin dhe takojnë babin. Hajde. Babi! Bravo, babi, bravo. Bravo, babi. Besoj që u knaqët, ë? Ju falenderoj shumë që ishit pjesë e Dua të bëj të lumtur. Ju falenderoj me gjithë zemër. Shumë faleminderit. Dhe ju falenderoj shumë të madh në emër të gjithë stafit për të papërtueshmin. Realisht unë e di se sa i zën është ai këtë kohë. Flori Bina, shumë faleminderit që gjithmonë është i gatshëm për të bërë të lumtur fansat e tij bashkë me Jergenin. Që gjithashtu një artist dhe një djalë i rrallë. Shumë faleminderit Çuna, faleminderit të gjithëve. Faleminderit. Atë. Na do ikim tashi, se të shkum Ja, andej. Andej. Ju pafshim. Faleminderit.